Familjet që kanë pësuar dëmen nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 në bashkinë e Lezhës do mund të marrin parat brenda një kohë të shpejt. Pas miratimit të projekt vendimit nga këshilli bashkiak, prej dy ditësh bashkia ka nisur lidhjen e kontratave me familjet përfituese të cilët kanë patur dëmtime të shkallës DS1, DS2 dhe DS3. Pas lidhjes e kontratave, parat do të kalojnë në llogarit bankare të qytetarve përfitues sipas kategorive të miratuara. 2.5 miliard lekë të vjetra është shuma që qeveria shqiptare i ka transferuar bashkisë Lezhë për dëmshpërblimin e familjeve të dëmtuara nga tërmeti, ndërsa numri i familjeve përfituese është më shumë se 1000, ndërkaq që edhe pse kanë patur dëme, 120 familje janë përjashtuar nga pagesa, pasi sipas bashkisë kanë patur mangësi në dokumentacion apo dhe nuk i plotësonin kriteret e përcaktuara nga qeveria shqiptare.